Prokuroria posaçme SPAK zbarkoi ditën e sotme në qytetin e Shkodrës, ku në bashkëpunim me policinë e shtetit ka zhvilluar një operacion që synonte parandalimin dhe goditjen e krimeve në fushën e zgjedhjeve. 6 urdhër kontrolle ishin lëshuar sot nga GKKO ndaj anëtarëve të shtabeve elektorale të Partisë Social-Demokrate të drejtuar nga Tom Doshi. Gjatë operacionit u sekuestruan 7 celular, dokumente të ndryshme, një shumë parash në euro dhe lek, si dhe tollona karburanti. Gjithashtu u gjetën dhe sekuestruan lista me emra qytetarësh, që dyshohet se lidhen me veprimtari të paligjshme në kuadër të procesit zgjedhor. Mësohet se kontrollet u kryen në 9 automjete, përfshirë një automjet të OSHE-s në përdorim nga një prej të kontrolluarve, si dhe mjete të tjera private. Puna intensive në bashkëpunim me SPAK në parandalimin dhe goditjen e krimeve në fushën e zgjedhjeve. U zhvillua në qarkun Shkodër faza e parë e operacionit policor të koduar premtimi. Në bashkëpunim me BKH u zbatuan vendimet të kontrollit personal të automjeteve ndaj 6 shtetasve. Sekuestrohen celular, para dhe lista me emra qytetarësh që u gjetën këtyre shtetasve. Drejtoria për hetimin e krimeve ekonomike dhe financiare në bashkëpunim me Byron Kombëtare të Hetimit, Drejtorisë së Forcës së Posaçme Operacionale dhe Drejtorinë Vendore të Policisë Shkodër, në vijim të punës intensive të bërë në të gjithë vendin për parandalimin dhe goditjen e krimeve elektorale, zhvilluan sot në qarkun Shkodër fazën e parë të operacionit policor kundër krimeve zgjedhore të koduar premtimi. Në kuadër të kësaj faze u bë ekzekutimi i vendimit të datës 07/5/2025 të gjykatës së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar për kontrollin fizik ndaj 6 shtetasve dhe 9 automjeteve të tyre, konkretisht ndaj shtetasve FV, BL, DD, SZ, BH dhe ZD, banues në Shkodër, Bushat dhe Vaudejës, automjetit në pronësi të shtetasit FV, automjetit në pronësi të shtetasit BP, automjetit në pronësi të shtetasit DD, automjet në pronësi të OSHE-s me përdorim nga shtetasi SZ, 2 automjeteve në pronësi të shtetasit BH, 3 automjeteve në pronësi të shtetasit ZD. Nga kontrollet e kryera në kuadër të këtij operacioni, u sekuestruan 7 celular, dokumente të ndryshme, një shumë parash euro dhe lek dhe tollona karburanti. Hetimet në kuadër të këtij operacioni vijojnë.